Po me çfarë justifikimi? Atyri, atyri. Qa po bën? Vetëm më thuaj qa po bën. Vetëm më thuaj qa po bën. Vetëm më thuaj qa po bën. Po si më lëj, jo. Vetëm, jo, jo, vetëm më thuaj qa po bën. Ti, unë, për ty, bëhem luanesh edhe bëhem kundra gjithçkaje. Ti, i jep kaq, aq, kaq bëhesh, sa që ti, të, të mos ta mbyllësh muhabetin, kujt Gjestit. Ja kam mbyll më shpirt muhabetin. Po hajde. Që, ti di shumë mirë se si bëj gjërat unë në këtë shtëpi. Jo me atë me çdo person. Pak me fol me edukat. A ka mundësi apo mos flasim hiç? Mos i var ato, e heqe. Lor. Tani. Pse më bën me u ndje kështu? Pse jep ushqim mirë? Le të flas, kam zemër veç pak. Të flas. E kam e kam zemër këtu. Mos lu. U, të karo këtu. Kujde. Që ku e ki? U, të kam. I. Lor. Veç të lëmë. Po s'mundem më mërë, po të Prit zemër, jo, s'ke nevoj mu çmend. No, të unë të bëjmë, no, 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 no. Po s'ke nevoj po të them mu çmend, po tashi. Ta folim veç ta logjikojmë drejt. A është normale zemra me shku për shembull me nejt afër një tjetër kundërshtarit tim? Nuk është kundërshtar. Veç një minutë zemër. Po s'ma ke thënë ndonjëherë. Te kam zemër. Ke bërë vetë me të, je bërë vetë me të, po bëni pa, që ka pra disa ditë bërë bashkë. A more një kundërshtar, Me le të flas nuk është kështu. Uli ato mos e bëj mua. Një kundërshtar. Kam zemër veç prit pak. Dëgjo. Ti e din shumë mirë se si i kam situatat me të. S'kam pa.